Rreth një muaj më parë në vendin tonë u zhvilluan zgjedhjet e përgjithshme, një proces që edhe sipas raporteve të institucioneve ndërkombëtare nuk I ka shpëtuar shitbleris së votave. Politologu Altin Gjeta, duke analizuar jo vetëm datën 25 prill, por të gjithë rrugtimin e bërë, I cilëson këtë zgjedhje ndër më të këqijat që ka zhvilluar Shqipëria në historinë e saj postkomuniste. Duke u ndalur të shpallja non grata nga Departamenti Amerikan I Shtetit, I ish-presidentit, ish-kryeministrit dhe ish-kryetarit historik të Partisë Demokratike së Liberisha, politologu Gjeta shpreh se ky zhvillim I vë një damg Shqipërisë, ndërsa thekson se alternativa që Berisha të jetë një politikan I korruptuar duhet të përjashtohet pavarësisht drejtësive që shoqërojnë këtë figurë politike. Për ndërsi, mendoj që është një lajm I cili I vendos një lloj damgi Shqipërisë. Sepse zoti Berisha është personaliteti më I rëndësishëm politik I 30 viteve. Por unë mbetëm I mendimit që pavarësisht se ne nuk I njohim të gjitha rrethanat në cilat është marrë vendimi. Duke pasur parasysh edhe faktin që Departamenti I Shtetit në kësi rastesh nuk ka dhënë asnjëherë prova dhe arsye dhe fakte mbi të cilat është bazuar për një vendim të tillë. Por është një vendim politik. Duket që është një vendim politik, një provavi politik. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë vendosur që në mungesë të këtyre mekanizmave që kanë dështuar në Shqipëri, që janë për shembull mekanizmat e zgjedhjeve të lira të ndershme, apo në mungesë të instalimit të një sistemi funksional gjyqësor të drejtësisë në terësi, të imponohen mekanizma të tillë nga jashtë për të le ta themi për të shmangur ose për të eliminuar politikisht personazhe me ndikim në Shqipëri.